Hello everyone, my name is Christopher Tushaj. As you can tell by my name, I have a first American name and a second Albanian name. It's pronounced Tushaj. My origin comes from the north of Albania, which is the Pukë region, at the northern tip of Puka. And I'm here for 3.5 years, and I've been discovering my roots. In order to study a people's roots, one needs to study also their language and their culture. And this is exactly what I did when I first came here 3.5 years ago. I made many connections with many specialists, anthropologists, ethnographes, and I put myself through a rigorous course of study at the University of Tirana, the Faculty of Philology and History, to further understand what it truly means to be Albanian. Well, I was looking for a little bit more of the spirit of the culture. So what I did is I had an interview with a famous studiojë or researcher named Jaho Brahaj, who can give us a little bit more and the deep perspective of what it means to be Albanian. Today we have a really special guest here with us. His name is Jaho Brahaj, and he's a researcher on Albanian culture, traditions, and he is an absolute wealth of knowledge, and we're extremely happy to have him today with us. So I was wondering if you could help share with us some really unique customs and traditions about the Albanians that many people in the world haven't seen or heard about us, and I think that would probably be very interesting to share. Ceremonia festive e Krishtlindjeve në Shqipërinë e veriut, duke përjashtuar dy qytetet Lezhën edhe Shkodrën, janë të ndërlidhura pasgjithshmërisht me festimet për kultin e natyrës, për riardhjen e motmotit të ri dhe kuptohet me petkun e linjës së Krishtit, që është e përcaktuar si datë me 24 dhjetor. Para kësaj feste, që është Krishtlindja, ose në gjuhën popullore tradicionale i thonë Kërshëndella, tamam siç e flasin veriorët, ose Krishtlindje, është Shën Nikollës me 6 dhjetor, i cili është për kujtimi i ujrave, do me thonë i hynjizimit të ujrave. Dihet që në periudhat shumë të lashta ka qenë ujë, zjarri, toka e të tjerë. Kjo festë është e lidhur me solstitin e diellit, sepse dihet që me datën 21 dhjetor barazohet dita me natën, dhe tashi për mirësinë që kanë edhe ndjejnë banorët, është se tashi fillon të zgjatet dita. Do me thonë jemi duke hyrë në periudhën që po presim dhe jemi në pragun e verës, patjetër se kemi edhe 2 ose 3 muaj dimër. Duke qenë se kjo fest i kushtohet natyrës, atëherë ka edhe disa rite dhe ceremoni që zhvillohen për natyrën, kuptohet duke pasur edhe petkun dhe duke pasur edhe ceremoni të krishtera ose të ceremoni kristiane që i luten Krishtit, i luten lutjet më të mëdha i drejtohen Shënmërisë, që është nëna e Jezu Krishtit e të tjera. Kjo popullsia, më merr mendja që duhet ta ketë kuptuar në fillim, sepse edhe bimësia, të gjitha pemet, në këtë periudhë e ndalojnë fazën e tyre të thithjes së lëngjeve që kanë pasur gjatë gjithë vitit të tjetër, dhe kanë një periudhë pauze, dhe po ta marrish edhe në anën praktike, tashi ndërpriten edhe mbjellja e pemëve deri në fundin e shkurtit ose në fillimin e marsit. Këtu gjatë darkës, se Krishtlindjes, ose Kështnellave, sepse kështu i thoshin ato, banorët, e para ceremoni që është ceremoni me gatimin. Gatimi gatohej në atë vegshin, ose poqën e dheut ku gatunin vazhdimisht malësorët, gatuheshin të gjitha llojet e produkteve ushqimore që prodhonte toka, i fusnin në të njëjtën enë dhe i zjenin. Për shembull, futej fasule, pak më shumë, po themi se do vante fasule, futej spec, futej domate, futej patate, futej misër, futej grur, futej elb, futej pak gështenj, futej pak arr, futej të gjitha. Këto janë për t'i uruar vetvetes që të vitin që vjen, të jesh, me fjalë të jetosh, të kemi jetën e gjatë, dhe të arrish që gjitha këto të prodhohen, po dhe gjitha këto neve ti kemi mundësinë që t'i konsumojmë. Dhe edhe nëse në njëri nuk i pëlqente këto ushqime, ai e kishte
nga ana ritualit të detyrueshme që atë natë të hante një lugë apo 2 lugë apo më shumë. Zakonisht bëhej edhe një lakrur me arra. Lakruri me arra bëhej në formën e bukës, jo në formën me peta, ku kishte arra të shtypura, pastaj dihet për të bërë lakrori kishte edhe gjalpin edhe nga kjo ishte detyrueshme rituale, kuptohet, që të gjithë do të hanin nga pak edhe në qopë se ai nuk i hante këto. Këtë natë ndizej edhe një qiri, që është ana kristiane, thuheshin edhe lutje të ndryshme fetare dhe kryesisht që thamë neve lutje për nënën e Jezu Krishtit. Ato fshatra që kanë qenë të pakta në raport me tërsinë e fshatrave që ka pas Shqipëria e veriut që kishin prift famullitar, domethënë prift që shërbente në fshatin e tyre, në darkë shkonin dhe kishte një mesh për linjen e Jezu Krishtit. Riti tjetër tash, prapë që është i lidhur me prodhimet bujësore, blegtorale dhe të natyrës. Merrej një copë druri, deg, zakonisht deg e trash, e njom, vehej në zjarr me dru të tjera, dhe ajo quhej buzmi, ose që vjen nga fjala buz vere, sepse po hym në verë tash, dhe ajo me qenë se është e njom, ajo nga ana e jashtme e zjarrit, jo aty ku është futur në zjarr, ajo nxjerr lëngje. Sepse është vetë natyra e drurit të njom që nxjerr lëngje. Dhe ato lëngjet që nxirreshin fërkoheshin me diçka dhe prap i veheshin sipër kësaj. Gjatë natës së Kërshnellave, zjarri detyrimisht gjatë gjithë natës nuk duhej të fikët dhe të ishte edhe i gatshëm edhe për shërbimet të tjera dhe për ditën tjetër që është dita e linjes së Jezu Krishtit. Me fjalë kishte të lidhur edhe me zjarrin. Lidhje tjetër që është një rit që ka edhe ceremoninë me fjalë, që ka edhe ceremoni koreografike, është sepse si natë e buzmit, si natë e buzës së hyrjes në pranverë, merrej dhe me kashtat e grurit ose me kashtat e misrit, varet se çfarë kishin mbjellur ato gjatë vitit, bëhej një katror dhe në mes të saj kishte një kryq po me këto kashtat e grurit. Dhe atje bëheshin lutje në formulime popullore për prodhimin e bollshëm që të kishte vitin tjetër. Pastaj inskenoi që një njeri hynte në shtëpi dhe ai që hynte në shtëpi mund të ishte edhe pjesëtar i familjes, po familja kur ka qenë me pak njerëz mund të ishte edhe një komshi ose një tjetër, edhe hynte, mirë se ju gjet ato shte me juve të buzmit bujar, inshallah keni me keca, me dele, me dhi, me lop, me sjep, me desh, me mushka, me kuaj, përmend të gjitha kafshët që ishin kafshët që mbanin familjet dhe kishin familjet. Pastaj merrej një cung, zjarri, kështu quhet ajo, që ishte e djegur në zjarr, dhe dilej për jashta dhe shkohej edhe të gjitha pemet, ndeshe ajo me diçka tjetër, ajo lëshon xixa, po xixat lëshon me shumica, ajo mund të shojë 1000 xixat vetëm nga një, po tjetë edhe ai cungu tjetë o bung o qarr, janë 2 lloje druri që njihen ato. Bungu ka edhe shejtëri, është në druret e shejtëruar të Shqipërisë së veriut, edhe në mbar Shqipërinë, dhe thoshin sa xixa, aq karric kur e afroheshin tek toka, karrica është mos enë që prodhon mbatet gruri. Kurse pastaj shkonin te pemet dhe te pemet thoshin aq xixa, aq kokra, për shemb te qershia, te molla, te ftoj, te kumlla, te ato, me fjalë ishte riti krejtësisht pagan dhe kështu mendonin që ato i nxisnin edhe pemet që të prodhonin. Pastaj mbylli kjo me këto xixat që lëshon druri, merrte njëri një sopat. Me sopatën shkonte dhe i afrohej një pemë demek sikur po e priste. Dhe tjetri i përgjigjej. Mos e prit se ban, domethënë, mos e prit se do prodhoj vitin që vjen. Është një farë besimi shumë i vjetër që duke e friksu pemën, ajo do të na prodhoj, por edhe neve duke e mshiruar që nuk e presim, ajo tash edhe ajo do na shërbej neve duke na prodhuar. Zakonisht tham që gjatë gjithë natës zjarri rrinte i ndezur. Por para këtyre diteve në Shqipërinë e veriut ka qenë zakoni i darkës së thiut.
kështu e quajnë populli në veri, darka e derrit. Shumica e familjeve mbanin derra që t'i kishin për mish gjatë dimrit, mish i tatë, ose i përpunum i derrit. Dhe 7 ditë, 8 ditë, pa 9 ditë, 10 ditë, po jo të gjithë në një natë, i kishin therrur këto derrat dhe kishin ftuar edhe komshit, sa të njëri, sa të tjetri, sa të tjetri. Tash natën e Krishtlindjeve shikohej shpretka e derrit. Shpretka e derrit, në qoftë se do t'ishte qik më e zmadhume nga përpara, atëherë mendoj që dimri i fortë, dimri i egër me borë, me të gjitha ato, do t'ishte në mujtë e parë të dimrit. Në qoftë se ajo ishte më e zgjeruar nga ana e mbrapshme, mendoj që dimri do ishte në pjesën e dytë të dimrit, do me thonë në mujtë e fundit të tij. Këto ishin me urime ditën pas Krishtlindjeve, do me thonë dita që dilte pas Krishtlindjeve, me urimet ishin në art kjo vit i mbar, me këte, edhe pa tjetër që në fillim fare ishte shprehja qoftë i lëvdru Jezu Krishti, Zoti ynë. Sepse ne thamë që gjithë të ceremonit janë pagane, por ama të gjitha këto zhvilloheshin të ndërthurura në ditëlindjen e Jezu Krishtit. Këtu duhet të theksojmë që kjo fest përkujtimore, ceremoniale e motmotit nuk zhvillohej deri nga fillimi i shekullit të 20 vetëm tek katolikët, por zhvillohej tek katolikët dhe të muslimanët e malësisë së Shqipërisë së veriut. Muslimanët kuptohet që nuk banin kryqin, nuk nizin qiri, nuk ftonin lutje për nonën e Jezu Krishtit, Shënmërinë, edhe lutjet të tjera fetare, por ama gjithë të ceremonit, qoftë me atë kuadratin me kashtat në arë, qoftë me këto me pemet, qoftë me buzmin që e venin aty në vatrën e zjarrit, të gjitha këto zhvilloheshin, një lloj si të katolikët se të muslimanët. Të katolikët ishte me petkun edhe me pamjen, me fjalë edhe me atë atmosferën edhe fetare. Thamë që në darkë zhvillohej ceremonia në kish, për në natën e Krishnellave, dhe pastaj kemi ditët pas Krishnellave. Ditët pas Krishnellave ka qenë njohur edhe dita e motmotit të ri, që është 31-shi, data 1 pastaj. Datën 1 urimi ishte gëzuar këtë motmot të ri, inshallah me të mira njërën e tjetër, në shqyr që na ka gjetë gjallë edhe jemi në të ardhur, sepse edhe ekzistenca atëherë ishte problem, edhe ishte një çështje e ditës, dhe shikohej dhe vehej re shumë kush i do ishte njeriu i parë që do vinte për të uruar. Dhe zakonisht merreshin pastaj tipologjia e këtij njeri, psikologjia, vesët që kishte e ky, dhe mendoi që kështu do na prihej edhe viti, domethënë ishte një besëtni e këtill. Kulmi i festave të motmotit për Krishtlindjet dhe kulmi i dimrit fillon me 24 dhjetor dhe mbaron me datën 7, sepse ceremonit edhe pas datës 1 janar vazhdojnë sepse ne kemi ujin e bekuar. Para ujit e bekuar, populli mendonte që ka 2 ose 3 ditë, domethënë nga periudha 1 deri me datën 7, që ishte në kalendarin tradicional popullor ishte 3-4 ditët e egërsirave. Mendohej që egërsirat në këtë periudhë janë tmerrsisht të egërsura dhe mundoheshin të kufizoheshin që të mos dilnin në pyll, mos shkonin për të marrë dron larg, mos banin rrugtime, sepse egërsirat mendoheshin që ishin. Pastaj binte kjo egërsirave dhe prap fillon me shëjtrimin e ujit të bekum. Uji i bekum merrej edhe nga familjarët dikur në mënyrë individuale, mbushej në mjes, mushej pa folur, do me thonë që kur nisej ai që do mbushte këtë ujë, se zakonisht ishin krojet qesme të ato larg shtëpie, jo në shtëpi, ai nuk duhet të fliste, do mushte ujit dhe do vite deri në shtëpi dhe derisa ta vendoste aty ku do ta runte, ai nuk duhet të kishte asnjë fjalë, sepse mendohej që fjala e prish shëjtrinë dhe ceremoninë e ujit që mbushej ujë pa fjalë. Shpesh herë atij ujit të bekum që e mbushnin vetë banorët i thoshin ujë pa fjalë. Por në këtë ditë zhvilloheshin aty ku kishte famullitar edhe mbushja e ujit që ruhej në godinën e kishës. Dhe pastaj ky ujë ishte që bekonte gjatë vitit në ato ceremonitë e ndryshme fetare kristiane, por bekonte nga ana e kishës
Pasi në vizitën e tij i peshkëvi kishte ardhur, se i peshkëvi kishte zakon dhe detyrim që të shkonte gjithkund, dhe ai duhet ta bekonte. Do me thonë, nuk e bekonte prifti, por e bekonte i pari i priftërve që ishte i peshkëvi. Ky ujë që bekohej mund të ruhej edhe për vitin tjetër, dhe bekohej për shembull në ditët e ndryshme, bekohej për shembull nëse të fillonte dikush të bënte një shtëpi të re, ajo bekohej sipas kërkesave dhe një pagesë të vogël vinte prifti të bekonte kur kishte korën, kështu e quante populli, do me thonë prodhimin bujqësor blektoral që i futte brenda gjatë gjithë vitit me ujin e bekum. Pra, Krishtlindja në Shqipërinë e veriut deri në fillimin dhe në mesin e shekullit e 20 ruhet me gjitha ceremonitë që zhvilloheshin praktikisht në mënyrë dhe në forma pagane, por të gjitha të veshura dhe të ndërthurura me ceremonitë dhe me lutjet kishtare katolike kristiane. So that was a very interesting conversation we had with Mr. Jaho Brahaj, the studiojë, or which is the researcher for Albanian traditions and customs. It's kind of really interesting because it brought me back to my childhood when I used to sit in my grandmother's kitchen and I used to have a lot of different Albanian traditional dishes and meals. And guess where we are right now? We're at the Center for Culinary Education with the Master Chef Sokol Prenga. We're going to have an interview with Mr. Sokol Prenga and take a look at some of the things that he does inside of his culinary educational center. Well, hats off to you and respect for all the hard work and energy you've put into this place. Thank you. It seems like a kind of like a dream come true. I know you've been putting a lot of focus on exactly what you're doing here, which is the name of the center is the Center for Culinary Education. Education is not just giving a profession, give them some knowledge about the cooking, but we give them the culture. Basically, we based on the Albanian heritage. First of all, we start the day talking, a round table, everybody face to face, to face each other face and talk about what we have to do that day and to share the both experience. After sharing the experience and what we do in our families and more, we start with our day. But in our program, it's too much. We start with the heritage, with the history, based on the family tradition. Great. And after that, I'm giving mine into my professional life and all my travels around around Albania, north and south, in many villages, in many small towns, and many beautiful places that this country has. How did the students respond to this initiative here? It was a little bit, let's say, weird because it was something different. It wasn't like everywhere. We start more than 2 weeks just talking about what we had, what is our richness in this country, and after that they start to understand to point to the value of and those small things that we live every day, but we do not recognize that it's something rich. Sure, and so if we collect all these things together, it is a big, rich basket, let's say, with so many things. And they are very excited now because they feel they are not rich in quantities, or they are rich in culture. Do you feel that a lot of the students don't value maybe some of the places where they come They from? started like this, but now it's different for them. They feel, let's say, not proud, but they feel that they have something. Right. Doesn't matter how, doesn't matter the quantity, they have something. Anything that's special and unique in Albanian culinary tradition that maybe foreigners haven't heard of yet, or?
Yeah, we had many. We changed a little bit from north and south because of sometimes because of the faith of the religion. Sometimes about the possibility that the Albanian families has. We have absorbed many things from the other cultures and from many things from outside Albania comes into our country, because telling the truth, we have many people that live outside for many years, and they live and work outside, and they brought into Albania many beautiful things. Right. And out of the tables of the Albania are richness, you know. What would you say would be some of the dishes that you would find on, let's say, a sort of a table of this mosaic of taste we that started, comes from? We started with the students with the bread, because I like the bread. It's in our genes, you know, the bread, Absolutely. eating the bread. Yeah. Totally. And I'd like to even mention the fact that the word Pukë itself in the Albanian language it is beautiful. But we do not say in our language that is we are going to have lunch or we are going to have a dinner. Right. Or we are going to have Pukë, you know. Yeah, I get hunger Pukë. Did you eat that bread? is beautiful. I'm against all those people who are starting to consider these things like it's very old. But it's not old. It's beautiful because it's our culture. Well, I can certainly remember in my grandmother's taste tables, there was always a piece of cheese and always a piece of bread. Yes. See, and we started with the bread because in our culture is, you know, the bread and oil. Don't have to miss the oil in our table. And the turkey that is in Albanian table is very important in the last time of the year. Now, what would you say would be something that you would like for the students to take from you mostly? I mean, of course, there's obviously the ability to create or recreate, let's say, some of these traditional dishes that you know, were passed down from my grandmother and your grandmother and obviously the rest of their families. But I think there's something deeper beyond simply just actually creating the meal itself. The very important is being having value about the personality. I don't have to copy you. Sure, individuality. Individual. I have to be me, you know. And so I have to to build all my professional building, let's say, or professional tree, about all the basics that we learn in a culinary course or in a school, all the basics that I have, all my memories and tastes that I have from my family. I don't know, grandmother, father, or mother, or everyone, and mix them together with a contemporary way of food, and create a style, personal style. Sure. If we can win this war, we can have a beautiful place, you know, and beautiful restaurants and beautiful, you know, food everywhere. But we take care on this place for the Albanian products, and we take care to the products. If we have a good products, we don't need to make signs, you know, we don't need to, I don't know. Sure, it kind of, let's say, markets itself as an the markets itself. If we plant a good wheat and we grow a good wheat, we have a good bread after. Right. If we have a good winery, a good grapes, we have a good wine, and so on. And you know, if we're taking care about the olives and taking care about the producing the oil, we have a good olive oil, and so on, you know, everything. How much influence do you think that this culinary tradition can have for other people's perceptions of Albania? In my opinion, and what I saw in this country, and the people that I met in this country that coming from outside, they feel, first of all, surprised. Why? Why would they surprised? They feel surprised because it's a place that they never heard something about. It's a place that they never taste something on this place. And after they go around and start eating, because you know that you have to eat every day. Sure. 3 times in a day you have possibilities, you know. If you go in Albania, we changed in every town, in every city, in every region. When they come into Tirana, they find, you know, like a small paradise of food, you know. Sure. They with great diversity. Yeah, diversity. Because telling the truth, the Albanians, they are like a sponge, you know. They absorb very fast everything new that happened in Europe.
What's your favorite region of Albania, culinarily speaking? The south is, telling the truth, they are blessed. You know, the south is blessed about the climate, about the sun and the sea and microclimate and everything. The south is blessed, and for so many products they can plant or they can grow. But trouble in the north, you see then those people with let's say less things, they can have some amazing dishes with 2 things or 3 things. You know why? Because they have a very nice first material, a very nice product. You know the maz. Maz, yeah, right. They call it in north kreja e qumshtit. They collected all these things, the fatty thing, and it was just, you know, just a layer of maz, the fish, and they baked into sach. You know the sach. Sach, right. 2 things: salt, fish, and maz. But it was amazing because the fish is so good and the maz is so nice, and you know, serving with a bread of maize seems like it's poor, but it's not poor. It's rich. It's poor in let's say it's poor in the components, you know, but it's rich in taste. You feel so amazed how those people with so small things they can do such beautiful dishes. Super. Now thinking about that the simplicity that you were just speaking of. I just got back with an interview with Jaho Brahaj. He's a researcher on Albanian traditions, customs, mythology, and so on and so forth. And he mentioned that there's a special dish that's made in the north of Albania. It's called laknor me arra. I taste just once that pie. They use that pie sometimes with the broth of something, you know, broth of chicken sometimes, or very good chicken. Or we can find this kind of pie we can find in, I tasted in Malaysia, but and with the rice inside, and with the broth of games, you know, the birds, the wild games. Right. And it was amazing. Now you're making me really hungry. Could you also tell me some other dishes that you would find on, let's say, a dinner table on? Yeah, dinner table. For festivities, more specifically. Yes, you can find in our tables, you know, all these stuff that we call zahire. That you know the zahire at Kushan. Right. They're let's say pickled. All these preserved nice, dishes that we keep it for the winter. In my table at home, in my mom's home, you know, we use all these preserved things that we did before, you know, in the fall to keep it for the winter. I wanted to ask you about your vision for this taste table concept. Gjithë kjo gjë quhet tryeza e shijes. Pse është quhet tryeza e shijes? Sepse është një tryezë ku të gjithë njerëzit rrinë rreth e qark kësaj, dhe ne me studentët që mësojnë këtu gjatë paradites gatuajmë për këta njerëz të cilët vinë dhe bëhen pjesë e kësaj tryeze, duke mos qenë veç njëri tjetrit të shpërndarë, por në një tryezë. Ti mund të jesh pranë me dikë që nuk e njeh, që nuk e takuar kurrë në jetën tënde, por që mund të njihesh aty. Dhe ndërkohë studentët shërbejnë ushqimin, flitet mbi atë ushqim. Dhe kjo është e bazuar kryesisht tek tradita shqiptare, por kryesisht edhe tek prodhimi shqiptar. Beautiful. Çfarë prodhon ky vend? Why specifically Albanian produce? I mean, because it's not just a choice; it's a philosophy. Because we teach them with the Albanian products, with what this earth grows, or what these people in this country do. And after they worked 9 months with this philosophy, with this product, they taste, we cook, we make experiments about our tradition with our products. They will have on their mind, they will have everything need to use on the profession from this country. Could you tell me a little bit about the products that you guys create here with the help of the students? We are using all the spaces of this patisserie for
teaching them and for bakery and patisserie. And actually in those 10 last days of this year, we have baked so much, and we do these beautiful things that you Could you show us some examples of what you have? We have kind made, of different chocolate, different like oranges that my mom do. did. If I take them? Yeah, sure. You can take it. What's specifically inside this chocolate right here? It is white chocolate, but inside we put such hazelnuts. We put some different aroma that we create with the leftovers. Awesome. You will be a little bit seems weird, but we used many leftovers for creating new things. That is the philosophy in our profession, and we teach the students how to don't throw nothing. So I was wondering if you can tell me what was your inspiration for taking on this initiative? Në fakt, Kris, e para të përshëndes që jeni pjesë e vizitorëve të muzeut tonë dhe sinqerisht kjo është, si thua, rezultati i një pune 15 vjeçare. Në fillim unë kur kam bërë kostumin e parë në 2004, jam nisur për të bërë diçka për veten time, për të provuar që mund bëj diçka të bukur të trashëgimisë kulturore shqiptare për vete. Por duke parë kostumin tim më janë ofruar dhe shoqet të tjera që donin, avash fillova të ndërtoj dhe kostume të tjera, por duke hyrë thellë në ndërtimin e kostumeve, kam parë që ato janë, si thuash, një labirint me vete, kanë një fantazi të jashtëzakonshme brenda tyre në rrobaqepsi, në qëndistari dhe shumë gjëra të tjera. Unë rrjedh nga një familje që janë brezi i tretë, paktën me sa di unë, që janë marrë me rrobaqepsi, qëndistari, punim vegjësh dhe si thuash, është edhe ajo pjesa e frymëzimit që unë jam rritur me rrobaqepsi dhe u futa në ndërtimin e veshjeve tradicionale. Të merresh me ndërtimin e veshjeve tradicionale është njëkohësisht sa e bukur aq dhe e vështirë. Por unë 15 vjet rresht jam munduar që çdo pjesë të veshjeve tradicionale, të çdo krahine që kam gjetur, jam munduar me detaje, ti kontrolloj ato, ti shikoj si janë ndërtuar, si janë qëndisur, çfarë janë përdorur brenda tyre, si janë kombinuar ngjyrat, e shumë gjëra të tjera që vërtet është, si thua, çdo veshje në vetvete është një institucion që ka shumë gjëra brenda vetes, ka mënyrën se si është ndërtuar, mënyrën se si ajo vishet, mënyrën se si ajo është prerë dhe kombinimin e ngjyrave. Dhe si rezultati një pune shumë të gjatë, unë arrita që të ndërtoj dhe këtë muze, që siç ke ardhur ti, por shumë shqiptar mundohet të gjej veten e tij dhe mundohet vërtet më pyesi për të gjithë produktet edhe veshjet e krahinës së tij, por sinqerisht në momentin që futet brenda muzeut tonë thot, wow, këtu që kemi në Shqipëri të vërtet. Sinqerisht, çdo ditë që i shikoj veshjet, marr pjesë të tyre, futem shumë thellë në to. Ato kanë element shumë të veçantë. Kanë element në qëndisje që përbën çdo krahin veçantinë e vet. Po të marrësh kostumin e malësisë madhe, që është xhubleta, do një kohë shumë të gjatë ta zbërthejmë atë, do një kohë shumë të gjatë që çdo detaj i qëndisur, aty për mua është intelekti i atyre njerëzve që e kanë punuar edhe qindra vite më përpara, është mënyra frymëzimi i tyre, por dhe në momentin që ato janë munduar të tregojnë kombinimin e shumë gjërave që kanë vendosur aty, e kanë vendosur shumë bukur. How would you say that these veshjet kombëtare, or the national clothing of Albania, how does it actually connect to the element of family? Në fakt, po ti marrësh veshjet kombëtare të krahinave të ndryshme,
ti do shikosh që brenda tyre ka shumë element që nga lashtësia të sjellin deri në ditët e sotme një histori të veçantë. Vetë veshjet brenda tyre kanë statuse të ndryshme, kanë status social, status ekonomik, gjithashtu dhe historinë brenda tyre. Intelektin e njerëzve, siç e thash. Dhe çdo krahin ka një veshje ndryshe dhe elementet që janë brenda veshjes përbëjnë atë veçantinë e asaj krahine. Mënyra se si janë vendosur të gjithë elementet e saj, ngjyrat që janë kombinuar, mënyra se si është përdorur veshja, duke filluar nga kpuca, fustani, përparsja, jeleku, shamia e shumë gjëra të tjera, çdo krahin ka veshjen e vet, në pamjen e vet dhe në mënyrën si ajo është ndërtuar. Edhe mënyra se si ne e përdorim veshjen, mënyra se si ne e mbajmë atë, mënyra se si ne e ruajmë atë, besoj se jep vlera të asaj trashëgimie të lashtë. Duhet flas përballë meje kam xhubletën tani dhe duhet flas që ka gojdhëna që xhubleta ka deri në 4000 vjet më përpara që është veshur në gjithë Mesdheun, por çuditërisht është mbledhur dhe jeton akoma në ditët e sotme në Alpet e Shqipërisë. Dhe jo vetëm në Alpet e kufirit të Shqipërisë, por në të gjithë rajonin e Alpeve, një pjesë në Kosovë, një pjesë në Maltëzi dhe një pjesë në Shqipëri. Dhe xhubleta vërtet është një prerje e veçantë, vërtet është një veshje tepër e veçantë që nuk e gjen në asnjë vend të botës, por ka dhe atë mënyrën brenda atij vendi është 5 llojesh. Është për vajzat të pamartuara, është për nuset e martuara, është për nënat me fëmijë shumë, është për vjerrat, plus kësaj ka dhe përbëhet dhe ndryshim ndërmjet krahinave të vogla, që secila ka një element me vete që personifikon krahinën të cilën e vesh atë. Diçka me vlerë të vendit ton nuk duhet ta lejmë të vdesit, duhet ta rindërtojmë atë, ta ringjallim atë. Siç ka ra ky tërmeti kaq i fortë, të paktën ka 30 vite që veshjes tradicionale e ka shkundur një tërmet çdo ditë, 30 vite rresht. Mund mos jeme vetmja, mund mos jeme para, por besoj se jam një shtyllë në rindërtimin e kësaj gjëje. Dhe kjo më shtyn që unë të harroj të gjitha vështirësitë që kam kaluar dhe të eci përpara me kënaqësinë time, me kënaqësinë që puna ime do të jetë diçka me vlerë. Uroj që vërtet të ketë vlerat siç unë kam menduar. Uroj që artizanati të shqiptar të njihet në gjithë botën. Më vjen keq kur udhtoj në shumë vende të botës dhe shikojnë që ato një gjë shumë të vogël mundohen ta tregojnë si trashëgimi kulturore. Kurse ne kemi gjëra shumë të mëdha, me vlera shumë të mëdha dhe i kemi harruar, i kemi lënë në një anë. Më vjen shumë mirë kur brenda muzeut ka futen aziatik, europian, nga gjithë deri nga Kanadaja, deri nga Azia e largët, nga Vietnami, nga Kina, kanë ardhur këtu dhe çuditën dhe duan të pyesin për çdo element. Më vjen shumë mirë. Më vjen shumë mirë që unë ju ngjall atyre interes. Dhe këtë dua ta përçoj tek çdo i ri. Sinqerisht Krista, edhe ty kur takova dhe të pash për atë zellin për të mësuar sa më shumë për Shqipërinë, e gjeta një që kur të mos jem unë do ta tregoj dhe ai, thash. Gjithmonë në çdo punë që është e vështirë, është e bukur. Sepse punët e lehta kalojnë kollaj dhe ti e harron. Punën e vështirë e ka bukurinë mbasi kalon vështirësinë. Elira, thank you so much. Faleminderit. I got my Raiffeisen card and I got my Jerez Castrioti $50. We're sure going to be needing this because we have some shopping to do in the city center.
I really need to know more about this place. Excuse me, could you come over here for a second? The last time I had a coffee this good, it was when I was trekking in the highlands of Colombia. Përshëndetje, unë jam Nikolina, menaxherja e pikës më të re të Mullirit. Ju pëlqeu shumë kafja? The macchiato was marvelous. Patjetër që do ju pëlqej, pasi ne kujdesemi që të përzjedhim kafet më cilësore nga vendet e origjinës. Pra, ne jemi përpunues kafeje. Çka do të thënë që ne marrim kafe jeshile nga vendet e origjinës si Brazili, Etiopia apo Kolumbia, dhe kafja përpunohet, kupiqet dhe krijohet kjo mishelë perfekte në impjantin ton. Pra, ju keni mundësinë të provoni një varietet të ndryshëm kafeje këtu tek Mulliri. Ju mund të provoni diçka dhe nga produktet tona të pasticërisë, të cilat prodhohen çdo ditë për të ardhur të freskëta tek klientët tanë. Arsyeja sepse çdo gjë këtu është kaq e mirë, sepse ne punojmë me profesionalizëm dhe me profesionistë të vërtetë. Gjithçka nisi duke tregtuar kafe në një dyqan të vogël, më pas ushtuan dyqanet, ushtuan ambientet tona dhe klientët mund ta provonin këtë kafe në ambientet tona, kafen ekspres, por jo vetëm kafe ekspres, dhe produkte të tjera të ftohta, të cilat pëlqejnë nga çdo lloj moshë. Por këtë kafe ju mund ta gjeni jo vetëm këtu, mund ta gjeni edhe nëpër marketet shumë cilësore. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Pra, ne shpërndajmë kafe edhe në Maqedoni, në Greqi, në Kosovë dhe deri në Amerikën e Largët. Wow, I didn't know that you guys had such an activity spread all over many different areas. Nice to meet you and thank you so much for your information. Thank you, you're welcome. Hello, can I order food here? Of course. Yes, I heard you guys have food here, so. Yes, we have food. Perfect. We have different kind of salads. If you want, you have Vienna, the salsa. Vivienne, what's in the Vivienne salad? It's the French salad, rucola, tomatoes, avocado. I don't really like avocado. I'll take the, yeah, exactly. I'll take the Caesar salad. Do you guys have any sandwiches here at all, or? We have crab sandwich also, or you can have burgers. Mini burgers or big burgers. Ooh, now you're speaking my language. What I really like about this is the detail to attention. Usually when I go with other places and I order some food, it doesn't come out as beautiful like I see it. But today, mamma mia, it's amazing. Especially this cheese that's on top of the salad here. This is really what a Caesar salad is about. This is what gives it that detail that people really need to enjoy the food, because you don't just enjoy food by just putting it in your mouth. You enjoy it by looking at it. And that's what's really important about the quality that's given here at Vite. This is what a real potato wedge is all about. And this is something I've been missing since leaving America 3.5 years ago. And finally, I can find something here in Tirana that brings me back to the taste of America. I ordered, of course, this burger, this club sandwich, and this salad, but there's not only these three options, obviously. There's plenty of different things you can order here. You have risottos, you have pastas, you have all different desserts in the pasticcerie section, which is over to the right. So, of course, when I come here next time, I'm obviously going to be trying a lot more. I highly suggest that anyone who's coming to Tirana, go to Stazioni Trenit, and please visit this Vite here. You will not be disappointed. All right, guys, here we are right in the smack dab of Albania, Tirana, the watchtower right here. As you can see the lights going on the outside of this building. You can see them all over the place. There's plenty of people, plenty of energy. I can't believe that this is actually happening right now, because I was thinking about Albania before I came here. I didn't think there'd be that much action going on. If you go in the city center, in fact, what we'll do is we're gonna go to the top here first, and we're gonna give you a look overhead, and bird's eye, actually an eagle eye view of what this place looks like. Oh my God, man. This is like way more intense than I would have ever thought it would be. People everywhere. It's crazy.
I highly suggest anyone who's got the chance, come up to the top and look over. It's beautiful.